Në shënimin e 3 dekadave të themelimit të Petrol Company, u tha se kjo kompani është një realitet i zhvillimit ekonomik. Pronari kësaj kompanie, Shkelzen Jusaj, tha se gjatë këtyre viteve janë ballafaquar me sfida të mëdha të të bërit biznes. Ishte biznesi i parë në Kosovë që importoi derivate. Këtu ku jemi sot, këtu pra në këtë pikë, para 20 vite, filloi edhe pika ose pompa e parë. Tani Petrol Company operon me 30 pika, me depozita mbi 6 milion litra, me mbi 500 kontraktor, me 330 punëtor. Me rastin e 30 vjetorit të themelimit të Petrol Company u prezantua edhe premium kartela. Duke parë interesimin e madh të klientëve, si edhe kërkesat, premium kartela është formuar, është kriju. Dërsa kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Berat Trukiqi, tha se kjo kompani po udhëhiqet me shumë humanitet dhe përkushtim. Petrol Company deri më tani ka ndërtuar 5 shtëpi si dhe kanë dhënë ndihma të tjera për familjet në nevojë, edhe për të prekurit nga tërmeti në Shqipëri dhe për fëmijë me probleme shëndetësore.